Do ta komentojmë këtë në studio për të kuptuar më tepër nga zhvillimet që vijnë nga të dyja forcat politike. Më është bashkuar në studio avokati Zaçe Islami. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se djeta. Gjithashtu në studio kam sot ish oficerin e gardës, Toria Godhi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se djeta. Islami po nis me ju një reagim ky i fundit i bërë nga zonja Stela që deri diku pretendoi të ishte si kandidatja e vetme për në garë, së bashku edhe me dikë tjetër janë përjashtuar. Pra i vetmi në garë është zoti Berisha. Me kë po garon? Me kë garoj Enver Hoxha? Garoj me njëri? Jo, e një të gjë. Janë gjajnë së dy pika uj me Enverin, Saliu dhe Enveri. Edi Rama me Enverin, me Saliu. Kanë një mëmë. Partin Komuniste të Punës, Socialiste, Rilindase të Shqipërisë, Demokratike Shqipërisë. është një mëmë, një parti, një forcë politike. Një forcë politike, rrënjët e cilës janë në Beograd, origjina e të cilës është nga Beogradi, vepra e të cilës është tërësisht pro-Beogradi dhe anti-shqiptare. Mos prisni gjë nga këta. Fare, mos prisni gjë. Saliu nuk ikën nga pushteti derisa të vdesi. Ashtu si dhe Enveri. Godhi? Po qatë them, edhe një mjeke që doli që primaret e Durrësit fitoi 44 vota, fitoi 9 më shumë se sa zënësja e Berishës Floriana Garo, ajo fitoi 33, kjo 44, 22, diçka e tillë, përjashtohet, po mirë bëri që më saktë u vetë përjashtuar, se Leça thotë ajo përjashtuar, Saliu garon me Berishë. Janë dy kandidatë fortë, Saliu me Berishë. Nuk është një, kanë dy. Saliu me Berishë. Kush e kupton, le ta kuptoj. Kush e kupton, se kuptoj. Partia Demokratike shkon në këto zgjedhje me dy kandidatë të fuqishëm, me Saliun kundra Berishës, ose Berisha kundra Saliut. Kjo forcë politike për fatin e keq gjithë shqiptarëve. Edhe të avokatit që sot po e takoj për të parë, që është miku im, është shqiptar pur, 24 karaç, është fatkeqësi kombëtare që PD-ja udhëhiqet nga një ekstremist komunist i Sali Ram Berisha. Pjellë e partisë punës është, e krijuar nga Ramizalia. Të lutem avokat, unë nuk të ndryra. Ne po bëjmë debat konstruktiv, jemi të dy shqiptarë, si që të ti, po them që Partia Demokratike, shpresa e vetme, e gjithë Shqipërisë për rikthimin e saj që thotë. Që trajtoi interesat e të djathtëve në Shqipëri, vazhdo më tutje. Po pra, po s'të leti ti. Po ja, se do t'i themi gjëra. Kjo është Partia Demokratike. Ti edhe Gjirokastrit i pasur. Jam Golëmas, nuk kem Gjirokastrit. E mirë Golëmas, aq më mirë bile. Je puro lap. Tamam, puro lap, 24 karat lap. Në origjina këtu tek debati politik apo për... Urdhë? Ja. Jo, hynë origjina, Jemi mikë se të dy jemi nga jugu. Hynë origjina, hynë. Atëre... Golëmi ka 54 dëshmorë, 32 ballistë dhe 21 partizan. O, avukat, jemi sritur për tjetër gjë. Atëre, po të them, shpresa... Edhe avukati, bëjmë dhe të pasë, jemi dhe miqë. Jemi edhe shqiptarë të ty. Partia Demokratike, atë që thatë avukati janë dakord, vrau shpresat e mira shqiptarëve në përburgjet e komunizmit, në përburgjet e demokracisë, njerëzit që e deshin këtë Shqipëri të pasë me ideale. Që në 1924 kemi pas ambasadorin e parë shqiptar në kohën e mbretit Zog. Kemi marrëdhënie diplomatike me Amerikën që 1922. Dhe 1924 ka qenë ambasadori parë nga zona ime, nga Kolonja, por fatkeqësi kombëtare që Partia Demokratike udhëheq një burr që s'ka asnjë lidhje me demokracinë shqiptaro-evropiane amerikane. Avokati mund të besojë te demokratët për shkak. Avokati beson, por avokati nuk është. Jo, dale. Si the mund të besojë te demokratët? Jo, unë besoj vetëm tek ata që janë adhetar shqiptar, sepse e ashtu quajtura Partia Demokratike është një pjesë e Partisë Komuniste. Shumë pjesë. Është, urdhën? Shumë pjesë. Gjysmë e Partisë Punës. Po atje ke Albana, o avokat në farë, se po e bëjmë edhe replik. Avokat, atje për shembull ke Albana Vokshin. Është mbesa e bie Vokshit. Është ajo që ka marrë Enver Hoxha shtëpi tani, mos më thuj një pjesë, shumica e pjesës së PD-s është komuniste. E ardhur nga ish Partia e Punës.
Pra, do të thotë që nuk është demokratike, do të thotë që mbështet diktaturën, do të thotë që zgjedhjet janë tipike diktatoriale si që i bëri Roxha në 46-ën. Po, me ty jam në këtë. Tipike. Disi i bëri në 46-ën zgjedhjet e në veri, apo jo? I bëri me ca kokla, gogla kështu, edhe i buri një kuti zezandej një të kuqe, edhe aty ku binte gogla në kuti, bëdëzhur me kuptojnë ata kush votoj kundër tyre, dhe i mirin e i zhdukur, si që ka zhdukur, ishte partia që vrau deputetët e parë opozitën e parë shqiptare, i pushkatoi, me Gjergj Kokoshin e me 15-20 sa ishin ata të tjerët. Pra, nuk ka demokrasi në Shqipëri, nuk është parti demokratike, është parti fashiste, që bën lista të mbyllura, që bën zgjedhje, që bën marrëveshje me 21 prill ditën e Leninit me partinë tash quajtur kundërshtar, se në fakt janë një parti dhe është një udhëheqje, është i gjithë komiteti qendror i Partisë Punës në pushtet, po komunistë janë, po, ata ta them dhe unë, për turp të tyre. Dhe për faqet zezë Sali Berishës që nga traftoj ne që ishim antikomunistë, që nga traftoj ne që mbështesim të djatën, që nga përzuri me mënyrat më të poshtra komuniste. Amësua, ka në një ishtë burgosë politiki Partia Demokratike ka ngell? I shkatroj. Nuk lë Saliu, por nuk lë Saliu. Bravo, i shkatroj gjithë. Nuk lë Saliu. Si do ndryshoj Partia Demokratike? Ajo ka baruar, është bërë ka se koqe tani, s'ka më Partia Demokratike. Sakt. Në Partinë Socialiste duket sikur ka një lloj grindje të brendshme nga rasti i zonjës Spiro Pali. Çfarë po ndodh? Ju jeni vjetër në Partinë Socialiste dhe njihni që nga koha e Fatosnanës. Po, faleminderit për pyetjen, do t'i kërkoj leje avokatit që është njëri i nderuar, unë pavarësisht se ngacmohemi se po i kërkove leje në diskutim normal. Tek e funit ne jemi shqiptarë të dy. Partia Socialiste si puna e Spiro Palit ka provuar shumë. Partia Socialiste ka 23 avokatet e këtu, jam atë, në të tjerat jam kundër ati, po Partia Socialiste vjen, ashtu si tha dhe avokati, vjen nga linja e Partisë Punës dhe është kaq e organizuar. Vetëm ndryshoj emri, thuaj të lutem se do më metet merak. Thuaj Partia e Punës së Shqipërisë, në Kongresin e 10 ndryshoj emrin, e bëri socialist. E kam thënë më rëbo. Pra, asaj boj skuqe, i hodhi pak gërqele dhe e bëri rozë. Edhe vazhdojmë, jemi në rregull pas. Po avokat, ma lemër, por e di 1990, ishin ndëroj dhe kjarën në ndërrimit e bëri drejtorar Golli. Djem me vajzat e rinj që nuk e din. Po ja ta them unë, 1990 u bë Kongresi 10, drejtorar Golli ndryshoi emrin dhe u bë Partia Socialiste. Pra, po ata. Po ato është dhe Sali Berisha, por të përdoja. Mirë, Sali Berisha në rregull. Po më pyet për ligjin, tani unë jam mrena partisë time, ti fol ki partia jote. S'kam parti, unë kam thënë, më falë ty, se kam thënë se sot të pambas, sot të njofë. Po, je partia Shqipërisë kam njofë. Kam deklaruar, kam thënë s'kam parti, është kështu? Kur sa është nuk eftuar? Tani Shqipërisë dy parti janë të mëdha, po je kundër Edi Ramës si me Sali Berisha. Jo more, kush ta thatë? Dy parti janë të mëdha këtu, s'ka parti tjera. O do jesh me njërë me tjetër. Jo, zotri, o i krishterë o musliman. Avukat të lutem, do ma lesh të amaroj? Atere, lëvizjet mrena Partisë Socialiste janë lëvizje për humbje kolltuqish. Dhe pse Spiro Pali, ta kam thënë dhe radhën tjetër nëse, është një vajzë e riprodhuar nga grupi GNSN dhe mjafti e udhëhequr në atë kohë nga Edi Rama, ish kryetari i bashkisë dhe sot kryeminist i Shqipërisë, miku im. Por kjo lëvizje ishte kundra Nanës. Nano ik, ishte lëvizje për të marrë pushtetin, për të marrë drejtimin e Partisë Socialiste. Ato i din ata dhe unë bashkë me ata. Spiro Pali është një zë i shurdhur në Partinë Socialiste. A e kërcenon Edi Ramën apo jo? Pse? Jo asnjëherë. Pse? Sepse në Partinë Socialiste kanë qenë dhe burra më të mirë se ai, ka qenë Kasirot Islami, Arben Malaj, Arben Ahmetaj, nuk e di e sa në kohën e Fatosnanos ke 90 vjetor të ishte që ishte ajo klasikja e KPD-s famshme, i dolën të gjithë kundra, i dolën vetëm 4, dhe Partia Socialiste nuk u trem. Domethënë Partia Socialiste vetëm njerë ka pas një reagim të fuqishëm, ishte kur Ilir Meta 2003, sa tash 1900, doli kundra Nanos, i kishte gjithë postet, dhe krijoi partinë e re. Në fillim ajo mori një 22 deputet, pastaj rake 4 dhe sot Ilir Meta për fatin e keq të vetës, të familjes dhe gjithë Shqipërisë
është ke burgu që po e thonë jo si e shdopsu, jo s'ka angër, nuk më duhet fare. Më vjen keq si njeri, por si politikan i ka qenë i nivelit zero. Ilir Meta. Po, u martua me një grua, si që ishte Enver Hoxha nga Dibra, me një grua që jo vetëm ja mori erësin, po i mori dhe dignitetin, i mori dhe familjen dhe shtëpinë dhe e la në 4 rrugët. Tani, të kalojmë ke pyetja që më bëre. Spiro Pali është një zë i shurdhër, që dhe Rion Braçja që unë e kam mik, e kam rritë pothuajse vetë me vëllezëmi, është një zë, kush nuk del me siglin PD mbi kurrizë dhe PS, kur nuk merr as i kokër vote. E provoi Arben Malaj në Vlorë, do ta provoj prap. 300 vota mori, 300. Domethënë 2 sigla janë këtu në Shqipëri. O kandido për Partinë Socialiste me PS-n në Kurriz, o për PD-n me siglin e PD-s në Kurriz. Të tjerat... Baras për PSH? Po, bravo për PSH. Që të dyja, bravo? Të dyja për PSH janë. Ashtu dhe. Të shit, edhe marova, edhe 2 sekonde. Atere, që ta mbyll, Spiro Pali, ke Partia Socialiste, i ka marrë të gjitha. Dhe po ta them dhe ta kam thënë dhe herën tjetër që ishim, herën e funit. Spiro Pali, e përgëzoj avokatin që të ndëryn, Spiro Pali është një pjell dhe një figur e lidhur nga Edi Rama. Në qoftë se nuk do ishte Edi Rama, Spiro Pali sot mund të ishte pastruese rrugësh, mund të ishte biznesmen e fuqishme, mund të ishte një agjende doganore, mund të ishte një agjende shitje plashkare. Këtë nuk e dim. Po kur ministre, ja po ta themu kur ministre, pa Edi Ramën, kur? Tani, ka një postulat në politikë të djoj zotëria. Postulat është i përjetshëm. Çdo mbret, çdo kryeminist, çdo president nuk mban kur afër vetes njerëz të aftë dhe të zgjuar. Mban vetëm se ku është aftë, njerëz. Për çfarë është aftë? Po ta mbaloj. Unë kam pas komshie për çfarë është aftë. Po të them dalë. Po për çfarë është aftë? Po unë ndërpreva, unë nuk tregova aq i urtë, sa që nuk të ndërpreva. Era parë që u tregua shumë. Po, është e vërtet. E vërtet është fakt. Unë të respektova. Zotëri, ka një postulat, më mirë një gomar besnik se një ministër të zgjuar. Ky është postulati që është i përjetshëm në krerët e forcave politike. Tani do vim të zonja Spiro Pali. Zonja Spiro Pali ishte një vajzë thjesht që mori pjesë me G99 dhe avash e ngritën në i dhanë pozit, i dhanë pushtet dhe ju duk vetja që kapi majat. Skënderbeu. Ju duk vetja, ku e ka Skënderbeu, se me që ma kujtoj zotëria, ku e ke Skënderbeu, zonja Spiro Pali? Po, jo, Skënderbeu Hamzatani. Ku e ke Skënderbeu, zonja Spiro Pali, ku e ke, nuk është bërsa Hamza, jo, së të vërtet. Pra, ajo thjesht e mori Edi Rama, i dhanë gjitha to karike, e bëri ministret jashme, që se ka i den në diplomacia. Fare, them, fare. Nuk di as gërmat shenjët ato regullat e para të një protokolli. E bëri dhe kryetarit kuvendit, ku nuk e bëri, pastaj e deshte dhe më shumë. Drejtoresh doganash. Ku e qojnë mushka? Do ta hedhësh hapin, aq sa ke kapacitetin më i zonjë. Ti atë kapacitet që ke, leç të ka dhënë Zoti, po e ke se të ngriti në karrike, të ngriti Edi Rama. I mirë apo i lig për ty e i bëri mirë. Ty të ngriti. Ti i ktheve Kurrizin, këta njerëz quhen bukshkal për mua. Këta që bëjnë veprime të tilla dhe unë nuk i miratoj kur. Do të hiqja kapelen mojzojnë që ose do kështë dalë me një platformë tënden në media dhe të thoshe partijës të dënoj Partinë Socialiste, jo Edi Ramën, se te ke me Edi Ramën, pra ke vetje për koltukun, nuk e ke për politikën antikombëtare dhe antishqiptare që po ndjek Edi Rama. Për tradhtin që i ka bërë Edi Rama këtij populli, për grabitin që po i bënë Edi Rama nëpërmjet makinacioneve me akshin atje të ndryshimit të me këto merret prokuroria, të lutem. Të ndryshimit të pronave nga private në avokat, shko ke prokuroria, me këtë merret prokuroria. Ne po flasim politikisht. Po ç'ke mor buri dhe pse u djeg juve komunistëve e vërteta? Pse u djeg? Se të dëmbi shumë kur tash. Do kisha përndesh isha komunist, s'kam qenë kurrë. Jo, ti ke qenë edhe s'ke marrë punë. S'kam qenë kurrë më burr, janë në arshiv. Ke bërë shkollën e shejtanit, ke bërë shkollën e Ministrisë Brendshme, ke qenë në gardi, ke të tëra, je i vetmi që mund të flasësh, por gjithnjë doni të ma ndryshoni temën e bisedës, po nuk dal nga tema se nuk jam rrudhur akoma, jam shumë i freskët. Partia Socialiste është një parti me origjinë kriminele. Bashkë me PD-n. Po do flasëm për këtë pasaj për PD-n. Kjo është pushtet.
Po desh për se vdekur, unë nuk flasë për të vdekurit, flasë për të gjallët. Pra, Partia Socialiste është një parti kriminele me origjinë kriminale. E filloi Enver Hoxha duke vrarë shokët e tij që në 45-ën edhe duke i vrarë dhe në fund vrau Mehmet Sheun që Mira Borisje që një kriminal s'ke gjë tjetër. I tani filloi ke kriminalet. Ka 50 vjeta punë. Edi Rama gjatë gjithë kohës i ka eliminuar kundërshtarët e tij politik. Dhe mirë ka bërë sepse i zën rrugën. Po Edi Rama është kriminal, është antikombëtar. Se ku e gjetë ti? Do ta them unë. Ka poshatisur Shqipërinë. Ka poshatisur vendin. Ka rrëmbyer e grabitur pronat e shqiptarëve. Jo, nuk jam dakord. Di pse? Sepse është lëvizja e lirë. Po të flasësh, nuk do flasësh më se të lë unë. Mirë, një minutë. Si nuk më lë. Edhe një, është lëvizje e lirë, siç kanë ardhur nga veriu, nga jugu në Tiranë. Po lëvizje e lirë. Të bëhesh ti mua byzësa e indisë. Avokat, ruaj etikën, më nuk bë. Po të lutem shumë këto lëvizje lirë. Po lëvizje lirë, pra. Komunikimi kjo. Po shatisësh vendin ti vetë. Po pse ikin Greqi? Pse i vode pronat? Pse ikin Greqi? Po edhe një. Pse ikin Greqi? Këtu gjë mua. Pse ikin Greqi? Se e kam unë fjalën. Pse i vjedh pronat e shqiptarëve duke ndryshuar titullin nga personale shtetërore? Këtë më duhet se kam dokument. Shkon s'pak më burr. Shkon s'pak më. Denoncoj Edi Ramën. Ti më jep përgjigje pse e bën ai? Jo, me thashë theme nuk merrem më. Unë jam ushtarak, edhe ti je avokat. Je avokat, shko ke Spaku. Drejtohu Spakut, Edi Rama është kriminal, ka vjedhur qytetarët. Mos guxo të më thuash thashë theme se kam dokumentin në dorë që ka qenë. Po shko Spak më burr. Po ta marrë më fjalën. Në fakt. Flas politikisht këtu, shkon Spak këtu. Kur vemi në gjyqje di unë si flas. Të them, prona kishte emrin Zaçi Islami tek rruga Budi. 25 metra katrore që kisha garazhin, e kishin prishur hartën kadastrale se kjo është vjeda me sofistikuar që se merre qytetari, dhe o atë duat them tani që të dje këtyja. Qytetari nuk e merr vesh që i ndryshohet emri pronësia në kadastër. Po si ndryshohet? Ja, e kam hartën kadastrale. Po tani edhe për këtë ka fajnë Rama? Ja. Pse? Jo, zotëri, jo. Administrata të komunikojmë bashkë. Si bën ndryshimi? Ndryshimi bën këtë gjë. Në hartën kadastrale, pronën që është me pronar e prish hartën, bën hartë tjetër dhe quan shtetërore. Dhe unë i kam të dy dokumentat, dhe atë që kisha bler pronën me emrin Zaçi Islami, dhe atë tjetër që kishin kthyer e kishin bërë shtetërore, falsifikimi hapur i pasur. Si mund bëhet kjo kaq e hapur kështu? Prandaj po habite si që e gazetari, imagjinoj qytetari se merr vesh kurrë. Hajde t'ja prova. Unë nuk jam trim të flas pa prova, zotëri. Unë dakord, ne referojmë problematikën se nuk guxoj të flas pa prova. Kam provën, e kam në zyrë, e kam në tavolinë. Hajdeni ta shikoni ta biletë janë nxjerrim dhe në ekran. Mi bravo, shkojmë tek situata që thot Agori që është për shkak të gjithë politikës të këtyre viteve se mungon një opozitë serioze që të kapin matë edhe majorancën apo ta bërë me shkolla më shumë. Janë një lloj dhe ata të tjerët. Janë një lloj. Në atë pikë jemi. Agori. Dy njësoj jemi, po kemi kundërshtim. Mua jo. Unë jam më lartë, jam... Një nga figurat që ka dhënë kontribut më tepër në politikën shqiptare, ju keni theksuar shpesh që është zoti Nano, po pati një kundërshti. Vijon të ruani këtë koncept do ta them atë kundërshtim në mjet së bashku se jemi drejt fundit. Se unë kam mik. Edhe sot jemi njoh, po unë kam studiuar në për shkrimet që bën. Atëherë, ta kam thënë edhe herë tjetër, do ta them sa të kem frymë gjallë, sepse unë jo vetëm që kam qenë fizikisht atë siç tregoi përpara avokati, edhe në Athinë, unë kam qenë fizikisht në të gjitha momentet më të vështira që Fatos Nano ka pas në betejën e vet për modernizimin e zhvillimin edhe Partisë Socialiste, por edhe Shqipërisë, ishte i vetmi njeri që edhe kur e futën në burg, padrejti që fitoi gjyqin, edhe nuk u marr kurrë, as nuk e futi, as nuk tentoi ta fusë Sali Berishën në burg, megjithëse Sali Berisha prodhoi gjithë makinacionet për ta futur në burg, për ta shkatruar familjen, për t'i bërë gjitha, të lutem një minutë, dhe Fatos Nano ngelet kryeministri, po bëj replik, kryeministri më i mirë që ka pas ndonjëherë Shqipëria post-komuniste është Fatos Thanas Nano. Atëre, zotëria e pranoi kur ishim jashtë studios që në Athinë, në hotel Divani Karavel, kur i mlodhi 400 emigrant të shqiptar në konferencë, para zgjedhjeve, nuk ta mohova. Deklaroi, tani ti folës të ndërpreva, pse ma humbet kohën?
deklaroi, kishte në kratë të djathtë, kishte nën kryetarin e Bashkisë Athinës, në kratë majtë kishte ambasadorin. Po i them, nuk i lë të më plotësosh. Po, përfundoj. Po s'të lëse, mua po më ndërhyrje me humbet kohë. Avokat, prandaj jemi diskutim këtu, se ashtu do isha thirrë vetëm. Kur diskutoj nuk e të preva. Se nuk e menaxhon dot debatin. Kam shumë për të thënë pra të këta, po nuk merrem me ato, do merrem me faktin. Prandaj po të filloj. Në Athinë, në këtë mbledhje që bëri me emigrantët, Fatos Nanua deklaroi pa pikë turpi dhe pa pikë përgjegjësie dhe pa pikë shqiptarie që minoritarët... Po e korrigjojmë avokat se vetë. Minoritarët shqiptar grek në Shqipëri kanë jetuar, në trojet e veta kanë jetuar në harmoni me shqiptarët. Dhe unë ngrihem edhe i them... Po në harmoni kanë jetuar. Po çka 300 ketani, pse s'më lët flas? Po është vërtet më burr. Ja, këtu jeni ju komunistët, ja urdo. Se u stëpola, nuk në preva. Korrigjon, kush është po shiko dhe njerë, o avokat. Po në qenë të dy bashkë. O avokat, të lutem, të gjithë minoritarët në Shqipëri kanë jetuar të barabartë. Minoritarët grek, serbë, kush. Po janë trojet e veta, dakord? Po të unë këtë kundërshova, po të nuk më lë ta them. Po pse fshatrat e droplit nuk janë trojet e veta? Jo, zotri, jo, janë tokë shqiptare. Po tokë shqiptare, po janë... Po jo trojet e veta. Nuk e di. Dalojet e më shkollë. Atere shqiptarët... Shqiptarë me që nuk më lë këj komunistit. Atere shqiptarët që jetojnë në Athinë, që kanë ikur qirkone... Për krasë jemi në orëzot. Një minutë. Atere qirkone... E kupto sa i djetë. Qirkone... O qytetar shqiptar, urdo shikojni. Ja kush janë komunistët, shikojni, ja, urdo. Original komunisti këtu. Më ke bërë një ndërë të malë si të jem komunisti, s'kam t'jem, po është deri malë. Pra, Fatos Nanua deklaroi dhe i quajti minoritarët grek në Shqipëri, quajti banorë në trojet e veta. Kur unë ngrita dhe pyeta dhe i thash, si ta kuptojmë këtë shprehje, zoti kryeministër, deklaroi pas 2 minutash, apo kur tha, se harova. Po është politikan, kur tha jetoj në trojet e veta, i vajti goja vesh në kryetarit Athinës. Kam videon për këtë punë. Ndërsa, kur unë i thash, çdo me thënë, çdeshe thuash me këtë fjalën, minoritarët grek jetojnë në trojet e veta në Shqipëri, tha, u papu në tha, duhet bëj një intervist me ty, zoti Zaci. A, se më pyeti, si që uajnë Zaci Islami, jam i thash. U papu në tha, duhet bëj një intervist me ty, të lutën, ta maroj lafi. Se i dhe kohë këti të më ndërpriste. Na ke këthyrë 20 dhe pas. Po, nuk jam këthyrë mrapa hiq. Po mi po shqiptarët e Marko Boçarit që janë Athinë, qa gjuen? Po shqiptarët e Marko Boçarit... Mirë, ashtu jam. Po shqiptarët e Marko Boçarit që kanë themelu Athinën, qa mu t'i gjuash? Tavolinë, se më krason shqiptarët e Marko Boçarit që janë... Ata janë trojet e veta. Okej, e fundi, përfundoja... Po ta marrë me fjallë. 3 sekundë. Dhe u detyrua të më pranonte dhe thoshte, shiko, tha, unë e thashta që me që morën tokan me 7.500 ishin, ndërtuan shtëpi, tha, nuk e thashta si teren. Po është politikan, pra? Shqiptar. Politik ka të sklavë hongërzorët me gjithat të loj politike. Dhe në moment, në kryetari Bashkisë Athinës, u largua. Dhe i ku, është kështu, se ke qenë... U largua, pra, u largua. Me ty jam, me ty. Ke qënë që i ka thënë, janë bërë të gjërat. Ore, unë nuk të mohova këte që i ke thënë. E po të bashkaj burë të mirë atjere, Fatos Nano, se për këtë po përplasemi. Falimderit, avokat. Agodi, falimderit për prezencën në studio. Të shkurë në një javësirë shkurë dhe publicitarë, do i këthemi së bashku pas pak.